dëshiroj të përgëzoj menaxhmentin edhe punëtorët, inxhinierët e KEKU-t për rekordin që kanë arritur në prodhimin e energjisë elektrike. Rekordi që është arritur është 2016, më i madh që ndonjëherë është arritur në krejt historikun e punës që ka KEKU. Kjo tregon për kapacitetet teknike, menaxheriale dhe inxhinierike që ka KEKU. Para disa dite ne kemë shpalosur strategjin tonë për fushën e energjisë, për nevojën që sa më parë të dekomisionohet Kosova A, të rikonstruohet Kosova B, të shkojmë përpara me projektin e ri të Kosovës C për stabilizu furnizimin me energji në vend. Unë sot jam këtu për të siguru punëtorët e KEKU-t, sindikatën, menaxhmentin e KEKU-t, se do punojmë ngusht. Nuk jemi artur për të premtu rritje të pagës për 100 euro për punëtorët e KEKU-t, sepse ajo nuk është vendimi i qeverisë, është vendimi i menaxhmentit, konsultim ngusht me sindikatën e punëtorëve. Ne do i mbështesim që këta të zhvillojnë një afarizëm shumë pozitiv edhe të marrin vendimet vetë për nivelin e të ardhurave që do arrin të ke. Ne do i mbështesim maksimalisht në investime, do i mbështesim në përmisimin e kushteve punës, do punojmë shumë me Ministrinë e Punës, Inspektoratin për të siguru që plotësohen kushtet teknike të sigurisë në punë, duke qenë nga dishmi gjithmonë Inspektorati Punës, me një qasje kolegiale me menaxhmentin e KEKU-t për plotësimin e kushteve. Do të angazhohemi që të funksionalizojmë sigurimet shëndetësore dhe aksidentale për punëtorët e KEKU-t. Do kemi krejt mbështetjen e nevojshme që këta të zhvillojnë afarizmin në mënyrë të pa cenuar edhe të pa përzier nga ana e qeverisë, sepse këto janë ndërmarrje publike dhe në bazë ligjit duhet të jenë të pavarur, të marrin vendimet brenda kompetencave që kanë. Ne do i mbështesim maksimalisht në investimet kapitale që duhet të ndodhin këtu. Është investim shumë i madh në Kosovën C, dhe unë besoj që këta punëtorë do e gjenë vetëm këtu inxhinierët që janë kriju për dekadat tona në këtë ndërmarrje, do japin kontributin këtu. Do angazhohen shumë njerëz të komunës Obilitit dhe komunave tjera për rreth në projektin e madh të Kosovës C. Do i garantoj që në qeverinë e ardhshme do kenë krejt mbështetjen e nevojshme për çu përpara këtë projekt. Është ndërmarrje specifike, strategjike për nga rëndësia në Kosovë, prandaj ne do i mbështesim pa prjeshtë.